kërkimi i faljes, istighfare, dhe pendimi, teubje. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: Për Allahun, unë i kërkoj falje Allahut dhe kthehem tek ai me pendim më shumë se 70 herë në ditë. O njerëz, bëni teube tek Allahu, sepse unë bëj teube tek ai 100 herë në ditë. Kush thot, i kërkoj falje Allahut madhështor, përveç të cilit nuk ka të adhuruar të vërtet, dhe i cili është i gjallë, i përjetshëm, mbajtësi i gjithçkaje, dhe kthehem me pendim tek ai. Pra, kush thot kështu, Allahu e fal qoftë edhe nëse ka ikur nga betejë. Koha kur Zoti është më afër robit është 1/3 e fundit e natës. Prandaj përpiqu që në këtë orë të jesh prej atyre që i bëjnë lutje Allahut. Robi është më afër me Zotin e tij kur është në sejdë, prandaj bëni sa më shumë lutje kur jeni në këtë gjendje. Ndonjëherë zemra ime mund ta humbë vëmendjen nga lutja ndaj Allahut, e për këtë arsye unë i kërkoj falje Allahut çdo ditë 100 herë. Mirësia që kemi kur themi Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illallah dhe Allahu Ekber. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: Kush thot Subhanallah wa bihamdihi, do t'i fshihen gjunahet, qofshin edhe sa shkuma e detit. Kush thot 10 herë s'ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, një dhe i pashoq, atij i takon sundimi dhe lavdia, dhe ai është i plotfuqishëm për çdo gjë. Ka shpërblim si ai që liron nga skllavëria 4 vet prej pasardhësve të Islamit. 2 fjalë janë të lehta për t'u shqiptuar me gjuhë: të rëndën peshore dhe të dashura tek mëshiruesi. Shpreh lartësimin se Allahu është i dëlir nga të metët, duke ngritur lart dhe lavdinë e tij. Allahu i madhruar është i dëlir nga çdo emet. Të themi, e dëshiroj më shumë se sa të kisha gjithçka që kapin rrezet e diellit. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, tha një herë: A nuk keni mundësi të fitoni çdo ditë 1000 të mira? Njëri nga ata që ishin ulur me të pyeti: Si mund të fitosh 1000 të mira? Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ju përgjigj: Duke thënë 100 herë Subhanallah, se kështu të shkruhen 1000 të mira, ose të fshihen 1000 gjunahe. Kush thot Allahu i madhëruar është i dëlir nga të metët, lartësoj lavdinë e tij, i mbillet një pemë në xhenet. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, i tha sahabit: O Abdullah ibn Kajs, a të tregoj për një thesar të xhenetit? Po si jo, i dërguari i Allahut, i tha ibn Kajsi. Profeti, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, tha: Thuaj, nuk ka fuqi dhe ndihmë pa lejen e Allahut. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: Shprehjet më të dashura tek Allahu janë 4. I patmeta është Zoti. Falënderimi i takon Zotit. Nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Allahut. Zoti është më i madhi. Një nomad shkon tek i dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, dhe i thot: Më mëso ca fjalë që ti përmend rregullisht. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, i përgjigjet: Thuaj, nuk ka të adhuruar tjetër të merituar veç Allahut.
Ai është i vetëm dhe i pashoq. Allahu është më i madhi. Lavdia e shumët i takon Allahut. I patëmet është Allahu, Zot i botëve. S'mund të bëhet asnjë lëvizje dhe nuk ka fuqi për diçka veç me vullnetin e Allahut, të gjithë fuqishmit e të urtit. Nomadi thot, to janë për të përmendur Zotit tim, po shlutjet të bëj për veten. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ju përgjegj. Thuaj, o Zot, më fal, më mëshiro, më udhëzo dhe më furnizo. Kur dikush bëhej musliman, pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, i mësonte namazin e pastaj e këshillonte të lutej me këto fjalë. O Zot, më fal, më mëshiro, më udhëzo, më ruaj nga të këqijet dhe më furnizo. Lutja më e mirë është falënderimi i takon Zotit, kurse lutja më e mirë është nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Allahut. Fjalët më të mira që u mbetet shpërblimi për gjithmonë janë: I patmeta është Zoti. Falënderimi i takon Zotit. Nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Allahut. Zoti është më i madhi. Nuk ka fuqi dhe ndihmë pa lejen e Allahut. Si e bënte lutjen i dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të. Abdullah ibn Amri, kënaqësia e Allahut qoftë me të, tregon: Pash pejgamberin, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të numëronte lutjet me dorën e djathtë. Disa norma që përfshin të mirat e dynjas dhe të ahiretit. Pejgamberi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: Kur të filloj të erret, mbajini fëmijët të mos dalin nga shtëpia, sepse shejtanët gjindët përhapen në këtë kohë. Më pas, kur të kaloj një farë kohë prej natës, lërini të dalin. Mbyllini dyert duke përmendur emrin e Allahut, Bismillah, sepse shejtani nuk mund të hap një derë të mbyllur. Lidhini grykat e calikëve duke përmendur emrin e Allahut. Mbulojini enët duke përmendur emrin e Allahut, qoftë edhe duke vendosur për së gjëri mbi enë diçka si shkop e tjerë. Fikni kandilet, qirinjt e tjerë. Lavdërimi i Allahut, paqja dhe begatimi qofshin me pejgamberin ton Muhammedin, familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij.